Kur dëshira dhe vullneti janë, çdo gjë është e mundur. Shembullin më të mirë e kemi nga zotëria Naili Kollari, ku në mes të qytetit ka krijuar një fermë të vogël, ku në të cilën mban lepuj, pula, pata, rosa, shkurta e tjerë. Unë as në katon, ose nuk ka rastisht me pa, ose nuk di a ka si vendi dikun që midis qytetit me pas gati një kopsh zoologjik të vogël. Si ardhi deri te ideja me ba një kësi kopshit me shpend ndryshëm, edhe me lepuj, edhe me flanza po ashtu. Në fakt, unë ka shumë vite si merrem me lepra me pula, por jo edhe me rosa, me pata, me shkurta. Kjo ka ardhur spontanisht ka ardhur. Tanë pe qefit, pe vullnetit. Se me lepra kam gati 10 vite si merrem. Edhe me pula ad hoc. Kjo ka ardhur kështu. Por dëshirën e kam pas gjithmonë mu marrë me këtë punë. E du. E kam në shpirt, ishte shi. Edhe me bache kështu, me sa për shpi, kështu si mu marrë. Tash në pension jam, mi kalu kohën lypet, epidemia e ka bat vetën. Qa ti vajsh, ishtu, he. Më tregoni, sa dit ju merr kujdesi për këto kafshë? Po. Mi merr 4 orë të mira, mi merr çka para dite, çka mazite. Natje, në mëngjes, unë jam këtu pa shku 7, ora 7, dhe në ora 8:30, 9, një herën lypet me qenë. Edhe mas misdite, paksa ma tepër. A janë të interesuar edhe qytetarë të ndryshëm për vest e shkurtave që di që janë shumë të shnetshme? Po, ishtu njallë, aja, që me thënë, dija që janë të shnetshme. Apo sotërisht ta voti shkurtave, tash e kanë marrë vesh se ishtë shumë e shnosht, përmban shumë cilësinat që i lypen organizmit, janë ty. Bile të shkohën i mraptë edhe nuk mund edhe me mrit mi furnizu. Një aq janë të lyp. Ne po i shohim me disa lepuj. A mundemi na tregu më detajisht cilat janë llojet, sa ju duhet koha e tyre e pjellurisë që e kanë, më detajisht, afrohemi edhe me kamerë. Ata janë, këtu kam unë 3 lloj. Është gjermane, sharac, që i thojnë ta, hajkon bjeli, edhe panon bjeli. Janë cilësisht nalt, zor kam ardhë deri ke këta, i kam pru pe i Serbije, edhe kur ka qenë kulmi i pandemis, djali është gjetë disesi, ja ka pru, ka kushtu normal, për qefi, disesi kur ke qefi, ke vullnet, njeru ja ban qajre. Unë po i vrej që janë shumë shnetshëm, a munda mi i pa kështu mi ju kallëzu për shikus tonë? Vësia, këta përgjësi janë rreth 3 muaj e gjys 4, rasi kanë 4 muaj, këta janë gati tash për mu prej. Këta edhe një javë, 10 ditë të pritën. Kam parasitur një 6 sopi, kam parasitur pe këtyne bash, tash, lypet më ardhë pe Podgorica, njeru si ish interesumur mi pa, tash, pa shofim, për ndryshe këta janë për mish gati. Kam bas seleksion, se unë nuk i la me mnej për mi një 10 dit i heki. Si me thani... Gjeneratët që familjare tyne. Nuk e la me më qenë vjetra ma tepër se 1 vitit. Mashkullu i mundet me qenë edhe deri 1 vitit e gjys, edhe 2, nuk ish problem. A femnat si femna, për mi 1 vjet nuk i la. I heki. Sa lepu i keni këtë gjësej, dhe më thonë? Po, gjësejt janë diku afër 57-8 sop. Gjësejt. Qka të mlejnë, qka të vogël, se janë 3 generator të kur të shikoni. Shkojmë edhe deri të shkurta ti përcjellim. Shumë interesant që në ka qillu, në kanë dalë edhe të bardha, që shumë e rrallë, janë shumë prodhuse, përmi 300 kokra në vjetë të jepë siguro, në qëse janë në qëse i manë gjendje të mirë, në vend të mirë, edhe me dritë, me pas dritë. Dënë kja. Dritë natyrore. Jo natyrore, jose dritë me rrymë. Po, temperatura nuk guxon me oscilu shumë, a për ndryshe për me t'jap vosa ma tepër, lypet diku rreth 16 orë dritë me pas, në 24 orë.
Ju këto vo edhe ai I shitni? I shesim edhe vetë, konsumon. Jena familja e madhe, kështu si. Për ndryshe, pej vos në vo, 62 ditë. Që do me thonë? I ki vu muqil, ban 16 ditë ban muqil. Pej vos, me dal zogu. Si ka qil, edhe 46 ditë deri ke voja. Në qoftë se I marrë mirë, në qoftë se I ka kushtet optimale. Normal, mos me vujte, mos me... Në qoftë se shkan puna si lypet, dhe me thonë se 62 ditë janë pej vos në bo. Vjen me shpejt deri ke prodhimi. Unë tregoni zotni Kollari, unë në për katune, si thash edhe ma heret, ju midis qytetit, edhe keni bo një ferm të vogël mu ta shuaj ashtu. Po, a keni përrusi për ata që jeton e për fshate, që e kalojnë kohën bëlla kot? Ata lypet mi gjuku. Për mendim të me jetu në fshat, e mos e pas kur gja, unë e di se unë jam nip katunit, unë e di se çka do të thënë katun, jam rrit në rdaja. Ata janë gjendje më arë mi ble se cilën gjanë katun në qytet Marulla. Kurse kanë kushte si ka kush në botë nuk I kanë. Se tek, u s'padi është. Mendimi jem është si, lypet paksa mu tund, me ecë, me punu. Halë ku dojnë ka dhajmë, e tu. Nuk ish punë e rëzoshim. Angazhim pa. Kja nuk njef, a je I smut, si je I smut. A jenë disponim, a bjen shi, a bjen bor, a ishtë dzeta, a ishtë top. Kja së njef, kja lypet më ardhë për ditë, mi kontrolu, mi nap me hangër, mi anru, mi fshi, mi të lirë. Kuptan? Angazhim danë, për nuk ish një mund I randë. Të mundet edhe një fëmijë, në që se ish pak sa vigilent, ja merr mendja dhe ai muhet mi kry ata detyra. Se sa është I rëndësishëm kontakti me natyrën dhe me kafshët, e sidomos për fëmijët, për zhvillimin e tyre, me së miri dëshmon Berina, bese zotrin Nailit. Redita. Se ki emrin? Berina. Berina, po dhia se ka emrin? Tiki. Tiki? Po. A ki zbut tik shtu? Mhm. Sa mirë, a lumë për çdo ditë me ta? Varet, kur shumë obligime ka një herë vija dhe qenë vejnë me hangër, luj me tike një fiqe. Varet, të me thonë, edhe kur shkej ka një herë shkej edhe me gjyshin vi. Sa bukur. Po, më ka zëti mu lepujt, a kena I lepur që dalë ma shumë? Më kanë qenë disa të vogël, edhe gjithmonë e kam kap dorë më kanë nejtë të vetë. Qa thu? Ishë mësu të shme erën tema dhe kur ka shuk e tjetë ka me të I gërvisht, kur ka ardhë ke unë vetëm ka nej një vend. Po, më ka zëti mu, a vjen me shoqe tu, e ju ka zënë shoqeve si me ta? Pa, I kena të disa kushi, e gjithmonë vinë të lumë bashkë me këthin, disa edhe I kanë frikë, se mendojnë se po I bëjnë gjok me prinja që I ka edhi. Farë përima në shumë I butë kur gjasë bënë. Më ka zëti mu, qa ki që mu bo ku të rritësh? Më kam qef mu ba doktoresh për kafsh. Veterinere du me thonë, e? Pa. Shumë bukur, edhe mi një mu gjyshi të me kafsh, shumë mirë, rritë shumë.